Jemi rikthyer sërish në studio, do flasim për një lajm që ka bërë pak bujë ditën e sotshme lidhur me kërkimet në Google për vitin 2021 dhe un kam në një lidhje Skype Tomi Kallanxhi, ekspert i IT-s. Tomi, përshëndetje. Faleminderit që u bashkove. Përshëndetje. Atëherë, lajmi që ti ke publikuar në fakt ka bërë goxha bujë në të gjithë mediat, qofshin këto të shkruar apo vizive. Personazhi më i klikuar dhe më i kërkuar ka qenë Donald Veshaj. Po, eksakt. Do të thënë, gjithmonë ato trending të Google-it që, do të thënë, në momentin që do të kishte marrë në një periudhë më të madhe, normalisht do ndryshonin gjërat, sepse ai vetëm 3 muaj është aktiv dhe persona të tjerë, për shembull politikës, kanë qenë gati një gjatë gjithë vitit aktiv. Edhe Google-i e nxjerr për unë kam marrë vetëm në 3 mujorin e fundit, por që Donald Veshaj ka qenë, do të thënë, kjo gjëja e Big Brotherit ka fyer totalisht Google search-in. Për ta shpjeguar më thjesht, si bëhet kjo llogaritje? Do të thënë Google ka toksore në mënyrë sa më në gjuhë sa më të thjeshtë. Do të thënë këto quhen trending, do të thënë trending search, do të thënë nuk është se ka kaluar Romeo, ka kaluar search-in për Google Translate, por në këto momente po, ata në gjanë shumë të gjithë. Donaldi, duke qenë është trending, dhe më thënë rritja është me madhe, është gati, ka bërë breakout totalisht, dhe të marim qytete, për shumull, si punën Lezhës, që janë 100% dhe pothuajse e lezhanëve që kërkojnë Google, kanë kërkuar të paktën një herë për Donaldin. Ose për shumull, për Beatrixin, Dursi mbanë vëndën e parë, ose për... Vlora çuditërisht nuk e ka mendjen se ka pas mendjen te Donaldi. E kanë detyrin. E ka pas mendjen te Iliri, kështu që edhe te politika më shumë. Kështu që i vetmi qytet ku politika kishte fituar me Big Brotherin është Elbasani, që është 50-50. Po kush është personazhi më kërkuar ose çfarë është gjëja më kërkuar në Elbasan? Në Elbasan është momentalisht është Sali Berisha. Sali Berisha është në Elbasan e thyn Big Brotherin, por çuditërisht në këtë trending momentalisht Sali Berisha kërkohet më shumë Vlor. Vlor, më së shumti Sali Berisha. Okej, qëndrojmë pak te Tirana, Tomi, cilat janë kërkimet në Tiranë, le të them trendi i Tiranës? Ti marrë me qytetet për zbuluar dhe çfarë kërkojnë më së shumti qytetarët? Në përgjithësi Shqipëria një nga trending ka qenë Squid Games normalisht, që ka qenë fenomen viral, një nga filmat më të parë momentalisht në gjithë planetin. Pas vjen Patronazhisti. Po. Edhe Patronazhisti ka thyer goxha rekord, edhe pas zgjedhjeve njerëzit vazhdonin e kërkonin Patronazhistin e tyre online. Më pas vazhdojmë tek 25 fjalët më të kërkuara në Google, 15% e tyre janë baste. Baste? Po, patjetër që po. Njerëzit vazhdojnë të vënë baste online. Kështu që është në maj, në trending. Kemi pastaj për shembull një nga trendet në këto në beauty dhe në beauty things mund të është Bora Muzhaqi. Okej. Por që është politikanë në fakt, po. Po, ndoshta Google-i e ka lidhur që shumica e njerëzve që kërkojnë për beauty kërkojnë edhe Bora Muzhaqin, se ndoshta janë kurioz të kuptojnë se kush është personazhi. Një nga momentalisht në trending po ndodh dhe një ka bërë breakout Lefter Koka. Padyshim, një ngjarje e fundit padyshim. Domethënë ka kaluar shumë personazhe sidomos në këto 2 javët e fundit. Shqiptarët janë fokusuar pas kriptos. Kriptomoneda është, e kemi diskutuar bashkë këtë gjë dhe në fakt nuk ishte si ndodhë të ndryshe. Dhe qyteti më fanatik ndaj kriptos ishte Gjirokastra. Realisht? Po, do më thëna që shumë... Ato mitet, oke, lidhe me Gjirokastrën. Por që shumisa e njerëzve në Gjirokastrën, normalisht janë më shumë, po në bazë përqindje e algoritën Google. Normalisht në Tiranë ka më shumë njerëz që kërkojnë për kripto, por që në bazë të përqindjes banorëve që vinë nga ajo, nga i qytet dhe njerëzve që kërkojnë Google për Bitcoin, Gjirokastra mban vendin e parë.
Kështu që shqiptarët janë gjithë fokusuar edhe në kripto totale, sepse një nga gjërat që është goxhat trend gjendë në rand global, por edhe në Shqipëri pas ka shpërthyer, unë se kisha menduar, është OpenSea, është edhe kjo një kripto, po është në NFT, non-fungible tokens, janë veprat e artit digitale. Do të thënë në Shqipëri ka njerëz që janë investuar në vepra artit digitale dhe në këtë në blockchain e artit. E kuptoj. Tomi, kthehemi pak tek Donaldi dhe tek fenomeni Big Brother. Realisht padyshim ajo është një nga ngjarjet televizive që padyshim ka vëmendje më të madhe, dhe kjo është përkthyer edhe në ato algoritma që nxjerr Google-i. Mund të kemi një gjë totale, le të themi, ka një shifër konkrete apo thjesht tregojnë trende? Sa milion herë, nuk e di. Jo, nuk jepen data, duke qenë që Shqipëria nuk hynë këto në Google Trends, në datat e Google-it, dhe më ta nuk nëzirë me detaje, vetëm shumë pak shtete nëzirë, dhe në gati 15 shtete këto të botës parë, dhe më thëmë, të përëndimit ku bëtë nami dhe Google-i merë më shumë bugjete për search nga gjithë tjerat, por që ne marrim gjithmonë këtë çështje në trendingut, se për një kohë gjatë, pastaj Shqiptarët kanë për shembull shqiptarët janë fansa të nami është bërë për shembull për sefkerin e tatimeve. Po. Do të thënë shumë njerëz është një nga tre fjalët më të kërkuara sefkeri në total gjithë Shqipërinë. Do të thotë që njerëz janë filluar ata që kërkojnë Google për gjësian dhe çik njerëz më friendly digitalized ndaj kësaj gjës. Tomi, nëse bëm një pasqyrë ose një analizë, si ka ndryshuar trendi i kërkimeve të shqiptarëve ndër vite? Nuk e di nëse ti e ke atë, për të parë le të themi, jo me emra konkret, por le të themi me fusha. Shiko, gjithmonë, domethënë, nëse do e marrim ndër vite, domethënë në total, një nga gjërat më të kërkuara në Google nga shqiptarët është Google Translate. Okej. Pas, domethënë, kjo mban rekordin, pastaj një shqiptarët kërkojnë për gazeta online. Është YouTube një nga fjalët më të kërkuara. Vazhdojnë portalet, moti, domethënë këto janë ato, domethënë newsi është lajmi është ajo që kërkojnë më së shumti shqiptarët. Po. Ju thua që Berisha ishte fjala, le të themi, në shumë qytete, po Basha? Basha çuditërisht ishte shumë mirë në fieri i parë. ja, kjo patjetër. Sepse ti bën kore ale, kështu që e mirë kuptojnë këtë vonesën e disa sekonqe. Për shëmbull, në Elbasan, Berisha është gati pa inexistent Basha, në krasi me Berishën. Në Korçë, prap Berishën, në thënë, i vetmi qytet ku Basha është pak para, është Berati dhe, në më thënë, Beratin që e ka mundur pak thellë, domethënë, është Basha para, është edhe Fieri. Po. Pastaj në gjithë qytetet e tjera është Berisha totalisht para. Po Rama. Në krahasim me këta e verifikojmë online, kështu që për gjithë ju që keni jeni skeptik, është një veprim që bëhet online dhe marrim aty në kohë reale përgjigje. Në rastin këtu për shembull, edhe Ramën krahasim me këta të tre është i pari pothuajse në gjithë Shqipërinë. A është më lart se gjithë politikanët e tjerë? Po. Domethënë, për shembull në Elbasan është shumë para, domethënë në Lezhë është goxha para, po çosh artën, çka kërkohet në Google, çka është trending për momentin, çka po ndodh. Por që e ka pushtuar Rama, duke qenë që është edhe i pari me lajme, po të marrim këto 3 muajt e fundit, se në përgjithësi, domethënë unë mora 3 muajt, po. Shtator, dhjetor. Po, nëse ne marrim këto 30 ditët e fundit për shembull, në top search është patjetër Sali Berisha. Është patyshim, është personazhi i muajit, i këtyre muajve të fundit, bën sens tjetër ai. Tomë, dhe për ta mbyllur, do kthehesh edhe njëherë te Big Brother. Do doja veç Donaldi, cilat janë personazhet e tjerë përmendur më së shumti dhe ku e kanë të ushtrirën? Ju sa Iliri në Vlorë.
Ja, ty edhe njerë, Beatrixi e kishe... për shembull, Ilirin e duan shumë në Vlorë, në Durrës dhe në Elbasan, e fundit është Tirana. Donaldi pjesa që ishte kudo. Donaldin është më mirë në Lezhë, domethënë pothuajse gjithë Lezhë është me Donaldin. Do parë kjo. Kemi kolegën Birgjil Dadeda në një ditë në lidhje direkte për ta pyetur për këtë fenomen, pse lezhianët kërkojnë më së shumti Donaldin. Po për shembull Në qoftë do vëmë në peshë në rastin konkret Big Brotherin me politikën, do më thënë total për shumbull. Po. Qoftë do vëmë në peshore Big Brother, Sali Berisha, Edi Rama, Lulbasha. Po. Edi Rama, këta tre, pa tjetër që Big Brother është shumë para. Ti e ke me përqindje si e ke? Është minimalisht 4 herë para. Pra Big Brother me këta të tre bashk. Po, në trending, në 3 muajt e fundit. Në 3 muajt e fundit është Big Brother, Berisha, pastaj vjen Rama. Po diferenca ti thua që është shumë e madhe. Do të thënë në topik për shembull Big Brother është 38, Berisha është 9, Rama është 6. Okej. Dhe Tomi për ta mbyllur, do të jap tre qytete që as nuk i intereson fare politika në krahasim me Big Brotherin, është Lezhë, Elbasani dhe Berati. Po fare? Nuk... Po fare. Nuk e di, më duket, okay, Lezhën s'po kuptoj se realisht duket gjithmonë këtë trend, okay, është një gjë pozitive, pasi ndoshta Tomi duhet kuptuar që njerëzit janë lodhur me politikën, mund të merret kjo si një përkthim, le të themi, okay, ti e shikon si ekspert IT-e, por parë dhe në aspektin njerëzor, njerëzit ndoshta i ka ardhur deri më të hundës në politikë. Vetëm në Tiranë dhe në Shkodër çoku ndodh në gjë, por qyteti që është më interesuar për pra Big Brother është i pari normalisht, por që më shumë nga gjitha nga tjerat për politikën, që është i fundit fare në atë diskutimin, është Fieri. Do më thënë Fierakët që kanë politikanë të thekur, do më thënë, e visë kanë politikën. E kuptoj, Tomi, edhe, okay, gjithmonë edhe më bëhet më interesante biseda, do duhet nga personajët e tjerë, sepse përmondëm Ilirin, Beatrixën, Donaldin, që mos ngelet atri dhe personajët e tjerë, nëse mundesh, gjithmonë, ajo do kohën saj fizike, ti marrë me razë, dhe bëma i shek. Po, atëherë, prit ta fillojmë, për shumëll, Angel Shkira është shumë mirë në Tiranë. Po pa dushim, Donaldi është, le them kërthuar shumë mirë, themi në sensin që Donaldi është gjithmonë si për këtyre? Po, pa tjetër. Okej, okay, vjen. Vetëm nëse zgjerohet koha, mund t'ia marri Bora. Domethënë, nëse ne zgjerojmë kohën, shkojmë më shumë se 3 muaj, Bora mund ta paraqajë. Për shembull, në rastin konkret që përmendëm, Sabiani është shumë mirë në Shkodër për shembull. Edhe do të ishte në Fier në fakt, sepse nga Fieri është, po nuk që nga e tillë. Nuk është kështu, sepse edhe në rastin konkret të Donaldit më shumë e donin Lezhë, kështu që ose në rastin konkret Angeli është më mirë në Tiranë. Tjetër, Beatrixin ju thash është më mirë në Durrës. Më thë një personaj tjetër që mund ta kemë harruar. Monika Alubonja. Po. Edhe Monika është goxha trending, është në krahasim me Sabianin për shembull është më lart Monika se sa Sabiani, kjo është një arsye pse ndoshta është në shtëpi. Por që Beniada po vjen në fund tash. Po. Ariola.
Një qast. Jo, shumë interesant, realisht kjo, kjo që përbëjmë tashmë live me Tomin për të kuptuar trendin. Arioli momentalisht e duan më shumë Shkodër, Shkodër është e para, dhe më thënë, pas vjen Tirana. Shkodranë që të drishë janë shumë fanatik të Big Brother, si që o thashe edhe pak më parë, dhe thënë, dhe kjo është ka arsye pse Shkodra del për disa qytete që është e para për fansa. Nuk është të thënë tjetë një qytet vendë për një. Jo, pa dëshim, është ata janë, le themi, janë fansa të Big Brotherit dhe kërkojnë në Google gjithka mundem. Kemi edhe Beniadën me që përmëndëm. Beniadën, një tjetër personajë, duke që sa jo është në Itali, mund bëndë një search nëse mund kërkojnë nga Italia, apo e kemi më të vështirë. Njada, mbjemrin, nësë pëngutohet. Menishani. Është mbesa presidentit Bujar Nishani, kjo është arsye pse e dimi emrin. Atëherë edhe Benjada ka shumë trending në Shkodër. Domethënë, mund të bëjmë një shtrirje ndjes, duke qenë se ajo ka jetuar në Itali. Mund ta bëjmë të searchin edhe në Itali apo nuk e bëjmë dot? Në momentalisht unë kam në Shqipëri, por që do kohën e vet fizike. Okej, nëse ka shumë kohë, mund ta bëj worldwide, duke qenë që atëherë ta kaloj në shtete totale, për shembull po ty në shtete ta zërim termin, për shembull në Gjermani është kok në kok, domethënë un kam në momentalisht 4 në kërkim, domethënë që kam në Sabianin, Monikën, Arionën dhe Benjadën. Momentalisht nga këta 4 në Gjermani është Ariola me Sabiani kok në kok. Po të shtohet një personazh. Okej, shtohet Donaldi me që kishim Ilirin, këta personazhe që janë trende dhe në Shqipëri për të parë, mund të shtojmë të gjithë. Okej, do doj pak punë, por mund ta kemi Tomin një ditë në studio dhe ta analizojmë këtë gjë. Donaldi, domethënë momentin që fusi Donaldin nuk kam më rival mes, domethënë, por fanatik më të mëdhenj Donaldi në gjithë planetin. Janë në Maqedoni. Shqiptarët e Maqedonisë. Shqiptarët e Maqedonisë. Do të thënë, kur i vëmë këta të gjithë bashkë, 84% në Maqedoni duan Donaldin. Duan, kërkojnë Donaldin. E kërkojnë, janë më shumë të interesuar për të bërë Google Search. I vetmi qytet ku ka kompeticion Donaldi është me Benjadën në Kosovë, do të thënë. Shtet. Okej, në fakt mirë bërë që the qytet, e më të doli, foli pavedia jonë, tu ke shumë drejtë Tomi dhe kjo është gjemë e bugë, foli pavedia, sepse Kosova për mua nuk jemi një, nuk ka nevoj të ndajë. Se në Mbretërinë e Bashkuar, Donaldi me Ariorën janë 50-50, do më thënë kokë në kokë, për target audiencën, po e një taj gjë edhe në Francë. Kemi shqiptare, Itali, Greqi, se këtu aty kemi mësë shumë ti, ato mindaj pak, Tomi. Nuk e që se kemi numër të madh të emigrantëve në këto dy shtete, për ditur trendin aty. Për shumë në Itali, Benjada, në krasim e këta personaje që vurëm ne, Benjada është e fundit, të më thëmë në search. Pavarësi sa ju jeton atje, duket se nuk është e interesi madh. Në Itali nga personazhet që ne vendosëm, Donaldi është i pari, më pas vjen Ilirin, kemi përfshirë Ilirin në Itali? Ilirin momentalisht jo, por duhet të lëviz dikë, mund të ishë Sabianin. Okej, me që është larguar Sabiani, me përfshim pak Ilirin, duke që nëse ta i jeton në Itali dhe ka dhe mbështetës, po dhe fansat të ti në Itali, shohim pak Ilirin si do jetë në shtetin ku a i jeton prej vitesh. Tani, ndryshojmë pak gjërat. Në Itali, për shëmbull, tani që futëm Ilirin, prap Donald është të pari, Ilirin është 9%, është njësoj me Benjadën në Itali. Por Monika është më lartë në Itali se sa Benjada dhe edhe Ilirin. Okej. Po Greqia si është? Në Greqia sfida është midis Monikës edhe Donaldit. Duan më shumë këta të dy në Greqi, do më thëmë. Okej, Tomi, mund të falenderoj, do doja të rritim shumë gjatë bashkë dhe të bërë një analizë, por realisht ndoshta...
por që nga Google i themi që e kemi nxjerr fitusin e Big Brother. Nga Google i po, po mbetet ende ditë për të parë, por realisht unë Tomi do doja shumë do të kisha një ditë të bënim kërkime padyshim për Big Brotherin, si një event televiziv ku merr vëmendjen e gjithëve, por edhe për gjëra të tjera për politikën dhe për ato çfarë kërkojnë shqiptarët. Tomi, unë falenderoj shumë që gjetë kohë për të bërë këto kërkime live, e vlerësoj shumë dhe do të pres në studio për të bërë live me një laptop këtu në studio dhe në monitor për nxjerr të gjitha kërkimet në kohë reale. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbar. Ishte Tomi Kallanxhi, eksperti IT me cilin zhvilluam të bisedë dhe këtë kërkim online live mbi ato çfarë kërkojnë më së shumti shqiptarët. Dhe ajo që është vënë re është që këto 3 muajt e fundit padyshim trendi më i madh ka qenë Big Brother, duke lënë pas edhe politikën dhe në mesa atyre pjesëtarëve të Big Brother, emri që dominonte thuajse kudo, më së shumti në të gjithë Shqipërinë, ishte Donaldi.